Efran Zonja dhe zotri, misafirë të ndëruar, hap pas hapi, kaptim pas kaptim ne, kemi ardhë deri te pika tjetër e radhës. Vazhdojmë me Tukulukat, ftojmë Tukulukat në skenë! Se më thikë, që morë, se interesant, në ka ardhë kje teknologi, para më ndokë sa sa një vogra, përse, unë tash këtu i këqyri lajme, t'ingoj. Interesant edhe një teze kam shumë trarë, 200 kila këtë për zemë, rena. Këqyre, këqyre, parlamenti, hajde i shala, pa do një mumit në me veti, hajde, kalde, hajde, hajde, jo shë, ha? Shë pash 20 shqiptari, qëre, ty qatë rasa, me qa me një tjetën si avdë heqë. A drute veta na bër, ja qaj ti, ja qaj ti. Shë dënike. Këshërë më në marëj të gjuh gazlës jelë, më ka bo se ramë bët treshi. Aj, le, më se së këshyre në këta posh një zëtë, se të nërëva të shkojnë. Da na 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 Kina hojna, pore kina që kina motë u shpija, ty më suratu të një në... Ma, ku po ullëm? Më! A ullëm të dritorja? A ja kri me shka dritorës, po vjetë një ka përna gjumë në ishan, e ju që shumë tru të ranua, jena mytë me në ishan, ku me di që ta pa ullëme? Hej! Por ku i një një së burra? Nandi ta shliroj! Që? Hej, hej! Hej, hej, me gojo pur, o ka me to sërbi, i a thono kusho, o selman o kadri. Shumë rështë! Ku je nisë, ku je nisë ik? Brezovisëm. Brezovisë, po shije se i paske hypë, s'ki jam rap! Asmarja, që e pëm kazëm... Po, kuna mëre pja hendi, ej, kuna pjen... Qokyt, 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 o që ku ta dhezish, Pull, se... U në mërë, përja hinti, o që... O, ku që ku ta zezish, pull, që ta... Aha, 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 Ku fash, do se akëm qëhë? Unë e përdu, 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 një harë ma të këmë dosht, adi shush, unë e përdu, para se të latrime se ki përpashti. Urna leotrime. A kemi soka? Po, kemi soka, si s'kemi soka. Qëfar në gjyre përdo, për shumë, qëfar soki përdo? Qëfar e keni ju? A, kena në gjyre të kaltër, gjelbërt, verd, mavit, kuq, sarit. E, a kene shumë gjyra? Po, ta bini lëverë. Përdu, ha përës e të leotrim. Aha, leotrimi, gjithë leotrimi pari. Aha, leotrimi, qështja, qështja. Leotrimi, leotrimi, gjithë këni pari, leotrimi. Përës ka parashitë? Për jo, se da një tim këpjanu. Në këpjaj, zonë nuk e kam shqenë pali dhe si te. He, adhe marë përës e të njënë, përës e të njënë, mësëm... Hej, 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 a pishkita? Po pishkita, normal, përës e të njënë, mësëm... Ma është pishket se latinja në koqen me pishkit, se ke qëpësi koqen... Po nuk di, po nuk di kam dull kjo pishkit, po nuk është në zakantimin të bërtas, po zdi kam dull. Orë, nani, qka po pini? Ma, unë e të du me pje, për se të latinja për se. Paja, paja. Qa e tha latinja? Qa e tha latinja? Po në e fash, po du me pimra? Nuk më dha kërqu, po më ziklitit veshi. Më falë. Do të përnë bëna. O në përdu me pi, do të klak. O kiri, ti që po përnë? Adana, përma veshë. Aba këtë të pakë të këtë. Adana, karabesh, pashtërë veshin. Se e paske mush atë. Gabrila, ma si shka jaj, ngam. Ngam. Ha? Latime, ngam.
juve kitinit meqeni një kit me shkollini. Jeni shumë të smut, bile ju e keni spitalin ngarë, për që ata jeni smut. Nga, qka përthojnë bile, në Kosovë ka me hiqë kja, a neska, unë, qka është aja, a keksa, për di shka është. Jo, unë neska! Amir, amir. Po jo, i runë gjonat e vjetra dhe trela shëgimit kulturore. Për ime, a? Po. Ma pas ka thyla atrime. Pse? Ma maru ka gjyshe dojve. Po? Na, na, nira. Na na ini na ini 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 ini. Ah, te klasoj. Jo. Na lip soka, kena lip ujë. Na fal po, neve endes kemi një sponsor me soka, kemi një sponsor me ujë dhe këtë ja frum. Hash mëre. Ta hamoni porrin ju sponsorat të sokave aty në tavolina. Hash mëre pini soka, të të ndoshë me punë tik çisë, në mas dashë, unë e bëj me klas. Edhe u të ashtë mirë? Po, vëlla u i mirë! Edhe u i ashtë mirë? Një baftë mirë? Shqiptet. Leutrem! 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 Po, Leutrem! A Leutrime, te që shtë dhe zmafshisën e rrive që më tranove, Leutrime! O, Leutrem, o, Leutrem! Qa ki mëra? Qa shtu menu, Leutrime? Qa shtë para me do të zëzoka shuk, mi a bo ki zëzokut. A ti zëzo, ku tjetë mi apo, bravo bir, ne a kësë borë fëtyrën. O, lëtërëm, lëtërëm! Nisër, a shkojnë në kinemo? Me këqër felim, a? Jo me në mru karikat. A shumë marë të një hara. A pëta kona? Shumë mërkom, mërë të shë e gjitha, së të e gjitha. Qaj mara mo që n'kom... Qërkom! Që n'kom në shpesh edhe në mëshafer, që n'kom në klasë mësusja, që n'kom në aftubus një plok palidhje, që n'kom këtë, nashke jetë ankom nashtoj! Kushta mu shumë me dresh ty, kushta mu shumë? O, nëse lo lotërimin vatë! Belavë lotërime, gjithë e kom beshnike dhe kreshnike. Kreshnike? Qërë t'jali mirë, nona jute, shëtë në tjetë shabohit, para shabohit në mëngjes. 735! Oj, filikoq, më shëllë mërgjënë, filikoq, ja kishe. Fiti, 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 fiti. Nona jute, shëdojnë polici, e ka dalimur rostin, thashe, djali im u hup. E, i thashmo rostin, e shka hup, e më shë gjithë. E që e gjitha? Kam shë nga këm hupa? Pu është e ke hup? Nona me ka thonë një me që më ka thonë ka hupe, a da, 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 da. Shute, më shkojti, më shkojti. A nona ja me ka thonë ju në këm hupe, ti ki thonë mu që pëm... Shute, më shkojti. A nona ja me ka thonë ka hupe, latrimin, a latrimin, da, niko. A shute, më shkojti, shumë më shkojti. Pës jam të kojti. Më shkëtë për kojti. Më shkëtët, aj, filikosh, më shkëtët. Shë latrimja, anë shumë të kojti, a vesh latrimi me, hes me koj, hes koj. Shka për të, shka ki, shka, shka? Pse për thomo, Gjako? Filikosh je, filikosh, filikosh! Pse për thomo, filikosh, shuj të më skoj! Pse për thomo, dhe ma, kërma më së pëdoj, filikosh, dhe shuj të më skoj! E, ma më skërma së pëdoj, filikosh, se mërë vesh, e dhe të shuj të më skoj! Qëtësi! Qëtësi? Këtë thëtë polici qëtësi zbatoj urnat, mërdreq! Zbatoj urnat? Edhe plush? Nona jute, mërdreq! Jutja! Nona jute! Plush, nona jute, dha... Here, here, nona jute! U ti! U qysha jam! Parabar? Parabar me qyshën tam! U qyri, nona jute, tha se... Djol jemi ka morë poret e u iku u dolë kafish, mërdreq! Kuja ke leo poret, kuja ke leo poret, lesh je hup ti, po dhe poret ja ke hup, më të bravë, zoti! Shka mërë, shka për fëllë në veshën, shka për thu filikoqës. Fëllë. Fëllë mërë, fëllë vishë prejë, se na për ty në ardhë. Qaj, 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 ka morë porë atë qaj. Zëtë nia e lëdhë. Jo, lëdhë, urnani, urnani, qa për pini? Supë për du. Në zetë? Jo, të fëtëm për du. Pse dhe fëmive jau ke morë porë atë mërë dreshë? Qëtësi ti, fëllëti! Jo, nuk është e vërtet, zotë i polici. Qëtësi ti, fëllëti! Nuk është e vërtet, zotë i polici. Qëtësi, fëllëti! Qëtësi, fëllëti! Qëtësi, fëllëti! Pa, nuk është e vërtet, unë që e kom vjetë përdo. Qëtësi, maj, fëllëti tash! Qëtësi!
Falti. Po foli, vetë ç'le foli. Hajt, fal më drejt. Nuk është vërtet që ja ku mor parti. Se ti më. Vaj Filiko ç'o dreshë, çka je ti? Fër. Filiko ç'më çfel. Falti më drejt. A jage belezi na. Çeçi, falçi tash. Po nuk i kuborën parë ta. Çeçi bre. Çeçi. Ai ke mos të porë. Po jo. Çeçi më drejt, çaj durt nat. Çeçi palet, aji palet. Çeçi. Çeçi, çeti ke porta? Çaj durt nat. A më mor frim thell? Ore, ore, i fletuare. Jo, më drejtëm çita këtë tjetër pika dje. Çaj durt për vjet. Ju një hap mrapa. Ka për më sëtë kohë. Jo, më dhe. Qaj tur të poshtë, në ziri shka ki pi gjepa u. Jo. Ishte shtë. E dhe këto shtë. Shiti. Shiti më dreshtë për talë për ftyre. Hajde dhe tjetër, gishtin. Ti? Dur të pësht. Nga ki moment të lëllëllëllë. Je i arrestun. Për që, për bonus. Je i arrestun, është i fjallë, ta për porë. Hi për porë. Eq mërë gjojnë avokatin mërë tre. Eq mërë korruptur. Fërë më dhe më brilotërem. A dhe mu latrime për në Kosovë që shto është jeta, gjithi pa fashmi e hanë. Tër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